Të dashur shikues, u rikthyem në studio dhe është koha për bisedën në studio. Kësaj radhe do të flasim për ASK-n, riakreditimin, çka përfshin, cila është rëndësia për stafin dhe shumë çka tjetër. Ani pse pushimet verore ASK-n nuk po pushon edhe gjatë verës kështu. Edhe në studio bashkë me mua është Iliriana Imami Morina, drejtoresh e shkollës së mesme së lartë. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Kënaqësi që jeni bashkë. Si dhe Denis Didikovic, e thash mirë, menaxher i lartë i burimeve njerëzore. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi, gjithashtu. Qysh po shkam vera, pa pushime, prap punë. Normal, është një verë shumë e mirë, është faktikisht nejë si shkollë, edhe pse nuk e kemi nëzënësat dhe mësimëdhënësat në shkollë, prap si menaxhment dhe si administrat, ne kemi kohën ku fokusohemi edhe ma shumë në pregaditjet për fundimtare për fillim të vitit shkollor. Po, kjo është shumë e rëndësishme, sepse ne në base të gjithë mendojmë që kur pushojnë shkollat, s'ka më aktivitet, mshelet krejt shkolla, po që realisht po punoni për një sezon tjetër të reja dhe shumë të sukseshme. Të flasim për akreditimin, riakreditimin, do të thotë, për krejt ata që punashojnë edhe që në base nuk e kuptojnë sa qka është dhe cila është rëndësia akreditimit. Po, ne si shkollë, pra si shkollë amerikane, jemi të akredituar prej fillimit kur kemi fillu si shkollë nga një organizatë amerikane që quhet Cognia, që është një organizatë mjaft prestigjioze që është në top 3-shën e organizatave të akreditimit të shkollave internacionale në për gjithë botën. Edhe ne jemi një ndër ato shkolla që jemi të akredituar nga kjo organizatë. Procesi akreditimit është një proces shumë i rëndësishëm për të gjitha shkollat, po në veçantë edhe për ne. Ne në vitin e kaluar e kemi pas riakreditimin, e cila ka qenë një proces i gjatë deri në përfundimin apo vlerësimin e fundit që kemi marrë nga kjo organizatë. Në qëfë se flasim pak për Cognian, Cognia është pra si qëta është një organizatë që fokusohet në akreditimin e shkollave internacionale, e cila është bazuar në 4 fushat kyqe ku bazohet ajo në akreditimin e shkollës, ku sa i përket për shembull në kulturën e shkollës, në ambientet e mësimdhënies dhe mësimdhënies, në leadershipin apo në udhëheqjen edhe në vlerësimin e gjitha departamenteve shtesë që e përkrahin shkollën në gjatë funksionimit të saj, po ashtu edhe në involvimin e komunitetit të përgjithshëm të shkollës, ku aty përfshin edhe involvimin jo vetëm të stafit dhe nëzënësve tanë, po ashtu edhe prinderve, që ka një rol shumë të rëndësishëm. Dhe në këto gjitha këto fusha i kanë standarde të veta, ku në përgjithsi Cognia i ka 30 standarde që bazohet gjatë procesit të akreditimit. Nëse plasim pak si proces, si ndodhë kjo proces, është që është një punë e vazhdueshme ku ne si shkollë kemi për detyrë që në vazhdimsi të mbledhim evidenca, të krijojmë procedura, procese rregullore, të mbledhim të dhëna sa më shumë për shkollën, të analizojmë ato të dhëna dhe të bëjmë një plan strategjik se si të zhvillohemi edhe më tutje si shkollë. Dhe gjithë këtë proces dhe gjithë këto dokumentacione dhe evidenca ne pastaj i dorëzojmë në këtë organizatë, ku ata bëjnë analizën para prake, dhe pas gjitha analizave, pas ta vinë edhe si ekip në shkollë, ku qëndrojmë diku për një javë, ku bëjnë observimet në gjitha aspekt, dhe kanë takimet të vazhdushme gjatë këta sa jave, përve që bëjnë observime në për klasa, kanë takimet vazhdushme me mësimdhënësit, me stafin, me prindrit, me nëzënësit, dhe në përfundim pas ta e japëm vlerësimin e tyre. Në që se plasim për vlerësimin që kemi marrë gjatë riakreditimin që kemi pas vitin kalum, me krenarie, themi që kemi pas një vlerësim të shkëlqyshëm. Ashtu të regojnë të dhanat, për në anën tjetër edhe kemi komentet shumë të mira, që në atë kohë në vitin e kalum kemi qenë shkolla me vlerësim më të lartë në region, dhe kemi qenë shkolla vetëm në region në atë kohë për klasë për vitin e kalum, në këtë kohë të jemi riakreditu, që faktikisht kemi qenë shkolla vetëm në rajon që jemi akredituar me standarde të reja, sepse edhe Cognia zhvillohet gjithmonë, e ka atë mendësi që të zhvillohet në mënyrë kontinuale, sepse për para ka qenë bazuar vetëm në 7 standarde, kurse tani bazohet në 30 standarde, të cilat mund të them janë mjaft rigoroze. Kështu që kjo është një krenari shumë e madhe për neve dhe ne vazhdimisht vazhdojmë të punojmë në atë aspekt që më ngritë ende.
Ju e përmendët për përfitimet pak a shumë të shkollës nga ky riakreditim, edhe i përmendë edhe nxënësit edhe prindrit. Dhe sigurisht që përfitimi është shumë i madh për të dy palët, pas parasysh që me siguri ndikon shumë edhe në cilësinë e arsimit, ngritjen e cilësisë së arsimit, edhe gjithçka që shkon mënyra e të mësuarit edhe shumë çka tjetër. Shumë e vërtet, domethënë ky proces i akreditimit nive na mban edhe si shkollë që në mënyrë kontinuale të zhvillohemi, edhe duke u bazuar siç thash që Cognia ka si për bazë që të kemi një praktik inovative, gjithmonë ma inovative në shkolla, kjo në mbanë edhe neve që gjithmonë të jemi në atë rrugë të duhur, edhe në ato praktika inovative, më ndej nuk mungon as cilësi arsimit. Dhe këta e vreni, sigurisht, prej vitit në vit nga komentet që cilësia shkon veç duke u rritur, vazhdimisht, këta e shohim edhe ne që shumë shpesh vim edhe ndjekim për shambull nga afër aktivitete edhe e vrejmë që gjëherë më shumë ka rritje në ASK. Dhe kjo shumë... Shumë e vërtit, na edhim tani që na veç funksionojmë që mbi 20 vite, si vjetë kemi pas gjeneratën e 20 që ka diplomu, edhe unë them që me funksionu për 2 dekata, do me thonë, e ka atë vlerën e vetë, sepse, do me thonë, edhe duke u rritur gjithmonë më shumë e më shumë. Do me thonë, jemi duke u zhvilluar edhe mënyrë profesionale, mirë po edhe jemi duke u rritur edhe saj përket interesimit prenderve dhe nxënësave me qenë pjesë e shkollës tonë. Po, flasim për trajnimin i cili është krimi i një shkollë efektive. Qka është këtë trajnim, qka përmbohen dhe për qka bëhet fjallë sakt? Saj përket, unë vetëm e cika që faktikisht ne si shkollë gjithmonë e kemi si pikësynim zhvillimin profesional. Kjo të regon edhe pjesëmarja jonë e utheqësve të shkollës në një trajnim prestigjios që quhet PTC, Principals Training Center, ku tri drejtoreshat akademike së bashku me drejtorin general kemi marë pjesë në trajnimin për të kryuar një shkollë efektive, ose Creating an Effective School, që ka qenë është mbajtur në Lisbon, dhe mi këthy javën e kalume nga këtë trajnim. Do më thonë, faktikisht PTC është një qender që ofron trajnime specifikisht liderve të shkollës, në mënyrë që të jemi të jetë me kohën saj përket praktika, përve më të rejat në arsim. Rëndësia e këti trajnimi është jo vetëm që ne fitojmë një huri të duhur asë si të shkojmë, a jemi në rrugë të mbarë dhe që ka duhet të ndryshojmë, apo si duhet të zhvillohemi ende. Rëndësia është shumë e madhe, sepse në këto trajnime marim pjesë lider për shkollave të ndryshme internacionale në për të gjithë botën. Për shembull, në këtë trajnim që kemi qenë tash, kanë marë pjesë 38 lider të shkollave të ndryshme internacionale, që një farë mënyre pe kryon një network, ku kjo mandej, kjo përvazhdojnë, do me thonë, jemi në kontakt non-stop me drejtorat të shkollave të tjera internacionale, ku këshilohemi për njëri tjetrin, apo e supportojmë njëri tjetrin, që kjo ka një rëndësi të veçantë. Do me thonë, përfitojmë një uri të duhura, po në anën tjetër edhe pe kry jojmë këtë network mes drejtorave të shkollave internacionale. Sindikon kjo, sindikon krejt kjo lidhë shmëri që bëhet mes njëri tjetëri të e pas parasysh që Kosova me qenë në mesin e shumë shteteve të tjera, so është një plus edhe për vendin, mirë po edhe për asë kënë që njëtën ko edhe ata me përfitu nga një hurit që i keni ju pikëresh nga këto? Kjo shumë për, do me thonë, ne si shkollë, jo vetëm si shkollë, po edhe në përgjithësi si shtetë përfitojmë shumë nga këto trajnime, sepse qëllimi jonë si shkollë është kolaborimi, bashkëpunimi në mes veti ka një rëndësi shumë të madhe, sepse vetëm kur punon bashkëpunon me të tjerët mund është me arritë sukses, vetëm kur nuk mund është me arritë sukses. Shtu që kjo bashkëpunim, apo kjo lidhje që kemi me drejtorët të tjerë të vendeve, të tjera të jashme që në drejtori internacional, në ndimojnë shumë që të shumë a jemi të shku në rrugë të mbarë. Vësaj si ndimojnë Kosovës është se faktikisht në shkolli kemi nxënësa tonë, në dhëmë thonë shumica nxënësave tonë janë të Kosovës, janë Kosovarë, kështu që se cila praktikë që ne zbatojmë në shkollën tonë, indimon nxënësave tonë për të ardhmen e tyre. Sigurisht që po. Në mesin e krejt tyre ka edhe një staf shumë të madhë, Denise, edhe sigurisht që është një mix i stafit, sa ka diversitet në ASK? Për momentin, do me thonë, jemi 210 veta staf aktiv në shkollën amerikane, për 3 vitet e fundit, do me thonë, ka qenë një ngritje e madhe, për 127 vetave në 210, ku bashkarisht me drejtoreshat jemi
kemi qenë gjatë qiti proceset, zhvillimit shkollës, cilësis. Sidomos, so i përket diversitetit është 65% femën, dërsa tjerë të janë të meshkoj. Mm-hmm. So i përket javljen me cekë që asë këja për post stafit akademik, me koja atë pjesën administrative, stafi administrativ, cilët jena bashkarisht një pjesërishtu në Misiliriana, po është edhe pjesë e operativës, që edhe thejnë ana që merën me transport, me siguri dhe me mirëmbajtje të shkollës. Dhe me thonë që kjo është një overall 210 veta janë staf aktiv në shkollën Amerikanë. Gojja shumë. Edhe kur flasim për krejt këto, sigurisht që ka edhe programe edhe të zhvillimit profesionale dhe të ndryshme kështu. Qysh janë, qysh shkojnë realisht krejt këto? Patjetër, na punojmë si mbas ligjit të punës të Kosovës. Ajo vlen me cek, po duke respektu edhe ato vlerësimet, dhe me thonë dyherë në vjet i kemi vlerësimet të stafit, bashkarisht me menaxhmentin, sidomos në këtë pikë me drejtorishat e shkollës, jemi të bëhë training need assessment, nevojat e trajnime për si cilin individ, jo grupore, për si cilin individ më brenda shkollës. Qka bojmë, identifikojmë trajnimet të cilat janë nevojshme për si cilin staf, profesionalisht si kanë mungrit edhe si ku mungrit cilësia në shkollë. Në mesin e stafit, këtyre krejt të që i përmende, sigurisht ka edhe staf që janë nga vendet tjera, janë staf internacional, si bëhet rekrutimi në përgjithsi? Rekrutimi stafi ndërkombëtar, për momentin i kemi 12 veta, 9 veta janë të ardhë, dhe me thonë jenë në atë pjesën e orientimit të tënve, ku të gjithë kanë gjithë vend banimin, që ajo pjesa që e themone logistike, jonë menagju, kështë që na i kena punën e sezonalitetit, është një sezon ku na bashkarisht me principles e bojna rekrutimin gjatë janarit edhe shkurtit. Arsyja pse është që ajo është kua ma e duar për se cilin mësus që merët ndërkomtarisht në këtë treg, ata kërkojnë punë në qëtë periud. Edhe na e bojna planifikimin ka muaj nëntor, që mu pregadit, mu identifiku cilat pozitat janë nevojshme, që mu pregadit për rekrutim. Për para ka qenë rekrutimin me ekipin, me nagjus, me drejtoresha, kemi u thunë në Amerikë, në për panajire ndryshme. Ndës dhe stashe kemi bo një metod ma inovative, jemi të i përdor rjetet sociale, si për shembë LinkedIn-in, për të identifikuar talentat që janë në këtë lami. Edhe qysh po shkanë gjithë shka, so është interesant edhe për ata mbase që të vinë në Kosovë dhe të fokusohen këtu mbase karjerën e tyre për sa kohë dhe është marvesha shambull? është sfiduse, se pytja e parë është ku është Kosova, tani na duhet me bo një marketing ku gjindemi, duhet me ja uspegu edhe qështë është situata në Kosovë, këtë pytje shpeshe bojnë tani edhe i kanë kërkesat veta. Është për mu si burime njërzore është një punë ma i këndshme, që i balafaquna me to, bashkarish me drejtoresha, dhe me thonë kanë në qatë proces kemi kogja pytje që duhet mi përgjigj, po është pjesa që i thejmë we feel proud, kur ata mbrinë këto. Se të gjithat pjesët i kanë të aranjume edhe vetë nja filloj një jetës tre, pasi shumica i këtëmve mësuzve janë ka bartë me familje, kështu që na duhet me pas kujdes edhe për familjarët e tëmve, për mësuzat e të gjithë. Është përgjithsi edhe për juve? Është përgjithsi e madhe, po do me thonë kultura e ASK-s, qajo pjesa e orientimit është që na gjithmon jena aqë transparent me si cilin, edhe ju ndimojna. Do me thonë është qajo pjesa që orari jonë nuk është 7:30, po ju ndimojna konstant edhe mu integru në shoqëri, ju ndimojna dhe në vizit veneve tjera, në Kosovë, në Shqipni, ose në Rejan. Po, ta shkurflasim për këtë pjesën, sigurisht që është interesante kjo miksi i profesorave, arsimtarve, thamë që janë edhe shqiptarë, ka edhe nga vendet të tjera. So lenë përshtypje edhe të këprendrit që vinë base me i regjistru fëmijet, të e pas parasysh që sigurisht që bëhen miks të kulturave, mandej, edhe miks të ideve, dhe gjdoherë mund të shumë përfitu më shumë kërka kësiloj
përzierjet tam të stafet edhe në përgjithësi. Mendoj që asë këja diversitetin e tregon, qysh na bashkëpunojmë së bashku. Për pos, do me thonë gjua zyrtare në shkollës gjua në anglezë, do se na me kolegë komunikojmë dhe në gjuhë tjera. Edhe që kjo është edhe që i një farë mënyre prindeshohin. Sa i përket stafin ndërkombëtar edhe stafit lokal aty kemi edhe trajnimet që i mbojmë njerë një avë bashkarisht me ta, ku ata integruan edhe ma mirë, edhe kanë një bashkëpunim tjilë. Unë e thash krejt në fillim të emisionit, kur nesëm që jemi drejt gushtit, nesër njës gushtit dhe shumë shpet ka shku vera, kështu që sigurisht edhe për juve nisin angazhimet për vitin e ri shkollore dhe nisin edhe regjistrimet dhe krejt to, qysh përshkan, qysh dhe të vazhdoj regjistrimin e vitin e ardhë shumë shkollore? Po shumë e vërtet, do më tonë kjo koha e verës për neve, si do mësë për menajgjmentin edhe për administratën në shko pune, ku ne kemi ato pregaditjet për fundimtare për fillim të vitit shkollor, se që edhe një mujë kam e të kashëm. Shtu që janë të shku shumë mirë, regjistrimet janë të vazhdushme, ne jemi të hapura për ta, për regjistrime dhe në fund të gushtit, edhim që ne si shkollë vëfrojmë shkollim prej moshës 18 muajsh dhe në klasën e 12, kështu që jemi të hapur për gjithdoj generat. Ka interesim shumë të madhë, kështu që ata të cilët janë të interesum, ju kisha sugjeru që me vepru sa ma shpejt, sepse kemi një numër të kufizum këtë vjetë. Si shkonë mësimi, cila është kulikula e shkollës? Si shkollë amerikane, do me thonë, ne kemi edhe kurikullën amerikane, cila është një kurikullë që është bazume në standarde. Nëse shqyqojmë se si shkonë mësime, apo si është një orë mësimore të na në shkollë, është që qëlimi jonë është qëlimi kjo që është që në zënë si duhet jetë në qender. Edhe ne si shkollë, do me thonë, mësimit dhe në qëtë edhe të gjithë për atë tyre, fokusohemi në se cilin dhënës në mënyrë individuale. Ta është kur themi në mënyrë individuale, na nuk kemi edhe shkollë shumë e vogël, do me thonë i kemi 900, diku 900 dhënës, kështu që më marrë me se cilin dhënës në mënyrë individuale, na vyt një ekip shumë i madhe dhe një ekip shumë profesional, që vetëm Denise përmendi që kemi një staf mjaftë të madhë në shkollën tonë. Kësa i përket anës akademike, përveç mësim dhënësave që i kemi profesional dhe që bazojmë i gjithmonë që të i trajnojmë në praktika sa më të reja dhe sa më efektive, ne i kemi edhe një ekip të veçantë që miret me nëzënsat në mënyrë individuale dhe kryojnë plane individuale për se cilin nëzëns. Ne i quajmë si ekip Student Services Team, që është një ekip e përbër prej specialistës e mësuarit, prej psikologës të shkollës, prej koordinatorëve të shkollës, prej koordinatorëve të disiplinës, prej infermierës, prej këshiltarës në karierë dhe si ekip e gjanë së bashku me mësimdhënësit edhe me prindrit edhe me nëzënësit ullën së bashku dhe i shqyqojnë të arriturat e fëmive dhe bëjnë planifikimet individuale për ta. Nënën tjetër që është me rëndësi me cikë se përveç këtyre planifikimeve që i bojmë na si ekip, ne i ofrojmë mundësit të ndryshve në nëzënsve që pastaj ata gradualisht në bas të mundësive e shohin vetën se qëfar interesa kanë dhe që ka dojmë të vazhdojnë tutje. Që është tjetër me rëndësi është që ne, sidomos prej shkollës mesme dollë dhe shkollës mesme të lartë, ofrojmë edhe lëndë zgjedhore, që kemi një numër mjaftë të madhë të lëndë zgjedhore, që ne ofrojmë nëzënsve tanë, ku këto lëndë zgjedhore i ndimojnë nëzënsave me zgjedhë ato interesat e veta, ku e shojnë vetën më shumë, që dojnë të vazhdojnë tutje për shkollim. Kemi lëndë zgjedhore të fushave të ndryshme, të biznisit, të arteve, të shkencave kompjuterike, të shkencave të lëndëve shoqërore. Dhe këto lëndë gjithmon rritë të numri këtë në lëndëve varësish prej interesave që fmi tanë kanë. Edhe në krejt të fusha që po i përmend, 20 vite, 20 generata që i përmend dhe sigurisht që është pa mundur, pa dalë në zonë sa që janë shumë sukses shumë edhe që në base kanë njës një karier shumë sukses shumë në vazhdim. Kjo është krenaria jonë maj madhe, është sepse ne kemi një kontakt dhe bashkëpunim të vazhdu shumë edhe me në zonë sa tonë që vetëm e kam përfundu shkollën. Kemi në zonë sa në vazhdimësi që fillojnë edhe vinë edhe tana punojnë, bëjnë mësim dhënës vetë. Kështu që është një grej krenarie veçan kur të ishe sukseset e në zonësave tonë. Prej momente që dalim për shkollës tonë, kur shkojnë në për universitetet më
shumë prestigjioze, komentet që i kanë shkollat për këta nëzënës të arriturat e tyre, po në anën tjetër tash vesh kemi nëzënësa që i kanë kryu edhe kanë, do me thonë, profesionin e vetë dhe janë shumë të sukseshëm në profesionet e tyre. Kjo është shumë e mirë, po besaj. Jemi thuj se krejt në fund, të nalë imi tek afati i regjistrimit të njerë, di kur do tjeti hapur fushata për afati? Afati është dhe i në fund të gushtet, kështu që ne kërkojmë që sa më shpej që të fillojnë edhe kush është i interesu, është i mirë së ardhu, ne imi në shkollë dhe imi të presim. Mundën më ardhë, do më thonë gjatë kësaj kohë edhe mu konsultu në ASK direkt, apo mi kontaktu? Po, ne imi të hapur. Mirë, shumë falënderit edhe njëherë, shumë knaci që i ndajtëm këtë pjesë bashkë me shikuesit tonë, edhe po ju uroj edhe këtë muaj ngushtë sukses shumë veror, edhe sigurisht që po shpresoj që vitit nisë mbarë edhe në ASK. Shumë falënderit. Shumë falënderit. Knaci. Shumë falënderit. Të dashur shikues, ishim me bisedën në studio, ndërsa tani po shkëputemi me një blog të shkurtër të marketingut dhe rikthehemi pastaj me pjesën e fundit të emisionit.